Lida Sherafat Mand është një artiste ndërkombëtare me famë botërore, e lindur në Iran, e rritur në Maltë dhe ka rreth 2 vite që jeton dhe vepron në Struk. Që në momentin e parë që ka arrit në Struk, ajo u maknit nga liçeni, mjelmat, si dhe natyrën e këtij qyteti, prandaj edhe vendosi që një pjesë të jetës dhe veprës së saj ta kaloj në Struk. Ajo pikturon florën si dhe lidh artin e saj për të kuptuar marrëdhëniet mes shteteve. Pikturat e saj janë përdorë në shumë pulla përkujtimore në vende të ndryshme të botës, si dhe për shumë kopertina librash të njohur. Duke qenë se ajo ka vendosur të jetojë në Struk dhe të bëhet pjesë e saj, ajo së fundmi ka iniciuar një projekt për qytetarët e Strugës, të cilët me pjesëmarrje në projekt mund të fitojnë para kesh me vlerë prej 100 euro. Projekti emërohet Pastro Strugën dhe Fito Para. Ajo thot se dashuria që ka për natyrën e ka frymëzuar që të realizoj një projekt të tillë. I like going for walks a lot near the beach and in other areas around the city, and I noticed that there are sometimes rubbish thrown. Më pëlqen shumë që të dal për ecje rreth plazhit dhe në vende të tjera nëpër qytet. Dhe vërejtja që ndonjëherë ka shumë beturina, kështu që u informova pak për arsyet. Përse njerëzit hedhin beturinat? Kishte shumë probleme të përfshira. Një nga ato ishte, le të themi, që shumë familje janë shumë në presion ekonomik. Dhe ata nuk mendojnë se si ta mbajnë qytetin të pastër, sepse kanë probleme të tjera më urgjente për të cilat duhet mendojnë. Kështu që mendova, nëse ka një çmim me para, unë mund t'i inkurajoj ata njerëz që të fitojnë para duke bërë diçka të mirë për ne të gjithë. Gjithashtu kam parë një organizatë qeveritare që përgatit dokumentar, dhe një nga filmimet e tyre ishte pikrisht për këtë problem që ka Struga. Ata kishin intervistuar personat kompetent që merrem në pastrimin e qytetit, dhe këta persona kanë thënë që pastrojnë çdo mëngjes, por njerëzit nuk e vlerësojnë punën e tyre. Sapo i mblidhnin veturinat, njerëzit i hidhnin përsëri. E në një mënyrë unë mendova që kështu ne të tregojmë vlerësimin për ta, për punën e tyre, pra të bashkëpunojmë me ta. Projekti ka filluar nga data 1 janar. Çdo muaj do të ketë një fitues që do të marrë çmimin me vlerë prej 100 euro. If they notice any public area which has rubbish. Nëse qytetarët vërejnë një vend çfarëdo ku ka mbeturina, duhet ta fotografojnë vendin, më pas ta pastrojnë dhe të na e tregojnë me foto para dhe pas pastrimit. Fotot i dërgojnë në emailin ton dhe në datë 25 të çdo muaj, ne do t'i shohim fotot dhe personi që ka pastruar sipërfaqen më të madhe do të jetë fitues. E mendojnë që çmimi duhet jepet gjithmonë në vendin ku ata kanë pastruar. Edhe pse iniciatorja e projektit edhe nga ana financiare ishte vetë Sherafat Mand, ajo u shpreh e lumtur që kishte mbështetje morale nga disa organizata të qytetit, mes tyre edhe ndërmarrja publike komunale Struk. I was very happy to receive moral support from several Jam shumë e lumtur që kam pasur mbështetje morale nga etnitetet lokale. Një nga ato është Bimedia, Muzeu Nezlobinski, një zyrë juridike Kjatovski dhe Stojkovski. Zyra e komunales gjithashtu e mbështeti këtë projekt. Edhe organizata jo qeveritare që punojnë për festivalin e filmit. Janë sektor të ndryshëm, qeveritar, jo qeveritar, privat dhe individual, kështu që mendoj që është shumë mirë. Sherafat Mand tha se çmimi është vetëm për të inkurajuar njerëzit dhe për të bërë një përpjekje kolektive për qytetin. Facebook page we just started it last night, so I still have to send it out, but so far I can say practically everybody who has heard about the project has been. Çmimi është vetëm për të inkurajuar qytetarët që të mbajnë qytetin e pastër, sepse është një qytet mjaft i bukur, si dhe për të bërë një përpjekje kolektive. Pra të mos e vendosim përgjegjësinë vetëm te një pjesë e autoriteteve të qytetit, por të jemi përgjegjës të gjithë. Por edhe për t'i shpërblyer ata që me të vërtet kujdesen. Kam parë shpesh njerëz të rinj që vullnetarisht shkojnë të pastrojnë pjesë të qytetit, dhe asnjë nuk di për ta. Ato e bëjnë këtë nga zemra, kështu që kjo është një mënyrë për t'i shpërblyer ata për të mirën që bëjnë. Ky projekt do të zgjas për 12 muaj me radhë. Sherafat Mand tha se kanë vendosur informacione me fotografi në për qytet, që përveç rrjeteve sociale, qytetarët të informohen edhe nëpërmjet posterave. Ajo u shpreh se është e lumtur që tashmë qytetarët kanë filluar të dërgojnë fotografi në emailin e saj dhe pret që të rritet numri qytetarëve që do marrin pjesë në projekt për të fituar çmimin. Nga ky projekt, ajo pret që në fund të shehë një qytet më të pastër dhe njerëz më të ndërgjegjshëm për pastërtinë në qytet.